Rëfehet Maja nga publikimi videos deri tek përjetimi i djalit për situatën. E ftuar në emisionin Cherry on Top ka qenë këngëtarja Maja, e cila ka folur pak më tepër rreth jetës së saj personale, tekse ka prekur një nga problemet familjare me bashkëshortin e saj, ku mori e hënë mediatike. Sakaq moderatorja Bora Zemani ka pyetur këngëtaren si e ka përjetuar djali momentet e sherrit midis prindërve. Nuk ka përjetuar asgjë sepse është i vogël dhe un kurr nuk e kam ngritur zërin në sy të djalit, gjithmonë e kam mënjanuar. Mos të them kurr. Mund të ketë qenë ndonjë rast i rrallë, gjithmonë ka kaluar poshtë të mos preket djali fare. Para se të jem këngëtare, un jam nën. Kur je nën, ke ca përgjegjësi shumë të mëdha. Gjërat private zgjidhen në shtëpi, nëse jo në gjykat, ndodhin kështu është jeta. Kjo pjesë që u desh të më vinte keq, njerëzit më kanë pritur dy fish më mirë, kërkesat më janë shtuar 10 fish, njerëzit ndryshojnë, ndodhin fenomene, nuk e di, nuk u ndjeva mirë, nuk e di çfarë ka ndodhur dhe në të vërtetë nuk u shfaqi gjitha. Në publik serviret një manipulim, por gjykata vendos. Unë do të merrem me rrugë ligjore. Jemi një shoqëri të rënduar psikologjike, nuk mund të tejkalohet, duhet pasur kujdes dhe nga media nuk duhet të jenë të babzitur sepse dëmtojnë shumë njerëz. Duhet bëjnë pak tërheqje dhe nga vetja e tyre, ka thënë Maja ndër të tjera.